Do të shkëputemi me një klip të përgatitur nga stafi i Fan Club edhe nga zëri i Eliosit të Top Albania Radios me momentet më të lezetshme që ka ndodhur gjatë javës në shtëpinë e Big Brother. Ndjekim dhe rikthehemi në studio. A jemi ne? Oh! Oh, çoknaçëm. Tani, Monika Shpirit, njërë do të rëmësh nga bananet, njërë do të rëmësh nga banorët, po pa tjetër. O, bu dalë, të fusë një të rizve, të fusë një të rizve. Banorën po... Moj benjada, moj kulo manjake. E jo quna, po të kishim tre me banane më. Ska problem zemra se morim të kafshën. U dalë, të dalë me! Au, me të ima, më taj me prapë me, qishë ba të i? Letë shmër drejtë se më trejme. Ku ta fusëm te? Po ta them se ku ta fusësh, nuk ma lejon transmetimi. Çfarë na bone ti, çfarë na bone? O, Benjada, qa u i ke dhe gomarit, mojt fëtota po i të ngrot? E, unë e the me të ypi si për gomari për t'i dhe në ujt e nuk e pito. Zino, kemi qka për t'i dhe për t'angër? Kringoja, nuk u ju ringoja! Këtë janë disa prej momenteve më të këndshme që ka ndodhur për gjatë të javë në shtëpinë Big Brother, në është bashkuar në panel sigurisht Graciano, sepse do të kemi disa poll, disa, le të themi, sondazhe, faleminderit, sondazhe të postuara në Instagram nga Top Albania Radio. Elios! Përshëndetje sërish, tani pas syze.